Bashkia Shkodër vjen të mos respektojë rregullat për transparencën dhe informimin e publikut për sa i përket klubit të futbollit Vllaznia. Nëpërmjet një shkresë drejtuar shoqërisë publike, klubi i futbollit Vllaznia, komisioneri për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale tregon se shoqëria Vllaznia nuk respekton as rregullat më elementare të transparencës dhe informimit të publikut. Ky komision bën të ditur se pranë zyrave të tij është depozituar ankesa me objekt mos respektimi dispozitave të ligjit nr. 119/2014 për të drejtën e informimit me ankues shoqaten intelektuale të rinj shpresë. Komisioni sjell në vëmendje se bazuar në nenin 4 të ligjit nr. 119/2014 për të drejtën në informimit, autoritetet publike jo më vonë se 6 muaj nga hyrja në fuqi e këtij ligji, duhet të hartojnë dhe të miratojnë programet e transparencës, ku përcaktohen kategoritë informacioni që bëhet publik pa kërkesë dhe mënyra bërjes publike të këtij informacioni. Gjithashtu bazuar në nenin 10 të ligjit nr. 119/2014 për të drejtën e informimit, autoritetet publike caktojnë një prej nën punësve si koordinator për drejtën e informimit, me qëllim bashkëndrimin e punës për garantimin e së drejtës së informimit. Mospërmbushje këtyre detyrimeve konsiderohet kundërvajtje administrative në përputhje me nenin 18 të ligjit nr. 119/2014 për të drejtën e informimit.